Ο Πας με το τέρμα. Σιπόνια η Αντιλίλες κα μπορτ χαρόετ χούμπια η Πασιανίνες νο φούσιν ο Ολυμπιακός σιτ 5-1. Μα δι εδε φιτόρια εκ τούρετ φούντιτ με γολεάτ. Σιπτάρι κα σενουάρ γόλιν εν τέριτ προ εκείπιν ετί δα ιό τσφαρ κα μπορμο Πας κα λένε ή εδε φιτόρια νεκαν πιόν βε νο φουτσί. Σταδιούμι καρα η Σκάτσι σε κα βρσο λουερ η τέρι Σιπτάριν και κα φεστούαρ του κα μπορσένιν e Σιπόνιες με πλόμο τε χάπορα προ παραγιόξιτ. Μα Πας ashtu ullur dhe ka puthur fushën e stadiumit. Një gjest i tillë është kryer më parë dhe nga futbollisti i Olimpiakos Pajtim Kasami, por pas dënimit të marrë dhe polemikave të shkaktuara, këtë herë Kasami, edhe pse ka shënuar golin e parë të ndeshjes për Olimpiakosin, nuk ka preferuar të bëjë shenjën e Shqiponjës. Ndërkohë vijon të shënohet dhe të mos ndalet Herolind Shala në Çeki. Në ndeshjen e vlefshme për javën e 8 të kampionatit bohem, Liberecu mund në fushën e Pilzenit megjithëse ka kryesuar për më shumë se 70 minuta. Në të 54-tën, pas shumë rasteve nga të dy skuadrat, ishte Shala që zhbllokoi rezultatin e ndakimit me një gjuajtje precize nga jashtëzonës. Por në minutën e 74 vendasit rivendosin baraspeshën me një gol të shënuar nga Duris. E 4 minuta përpara përfundimit Mahmutovic i jep fitoren Pilzenit që u ngjit në vendin e dytë me 17 pikë. Më shumë se Liberec i vendit të tretë. 23 vjeçari Shala i lindur në Norvegji për pjesë kombëtares kuqezi e kishte golin e dytë në këtë sezon për skuadrën e tij, ndërkohë që ishte i suksesshëm edhe në UEFA Europa League. Nuk kanë patur fat legionarët e tjerë Lenjani dhe Cana me Nantën kundër Paris Saint-Germain. Megjithëse kanë ndëgjur pjesën e parë 1-0, kanarinat janë shkërmoqur në të dytën kur kanë mësuar 4 gola. Lenjani pati një rast të mirë vetëm me portierin Trap, por ky i fundit i tha jo mes fushorit ton. Të dy futbollistët luajtën 90 minuta dhe Lenjani u ndëshkua me të verdhë. Në Zvicër Basel është kthyer te fitoria në ndeshjen kundër Luganos me rezultatin 3-1, por në fush nuk ka qenë asnjë prej shqiptarëve, teksa Gashi dhe Ali qëndruan gjatë gjithë ndeshjes në stol, ndërsa Xhaka ishte i dënuar. Nga ana tjetër Shani Tarashaj ka shënuar dhe është ngjitur në kuotën e 7 golave në barazimin që Grasshoppers ka marrë në shtëpi kundër St. Gallenit dhe Bardh e Blut mbetën në vendin e dytë pas 10 javësh kampionat.